Në vitin 1999, shkollës filore Aziz Sulejmani në Veri, përfundimisht ju mbëllën dyert për nxënësit shqiptar. Mësimdhënësit nuk lejuan që kjo shkollë të shuhet në Veri. Me njëherë, po në atë vit, kishin arritur të hapin shkollën Aziz Sulejmani, fillimisht në shtëpi private, pastaj në shkollë. Unë kam qenë gëzuar që hap shkolla. Më kanë dole tre persona në dimë në kalum, sërbë edhe më kanë rëmë. E vetëmja që e kam bo, unë bashkë me mësimdhënësit, është që kemi mëri me majtë gjallë shkollën Shqipërve. Pra, shkolla Aziz Sulejmani ka ekzistuar historikisht. Në atë shkollë të kthehen fëmijët, janë 16 fëmijë. Asnjëherë nuk është diskutuar kjo temë, që fëmijët të kthehen. Po, ne do duhet punonim drejt asaj që ata të integrohen në shkollën A. Në shkollën që po shihet mbrapa me deri në vitin 1990 kanë mësuar mbi 1700 nxënës nga të gjitha komunitetet në Mitrovicë.